Në kodrën për bri fshatit Konizbalt në bashkinë e Dimalit, një sond shpuese po kërkon për naftë dhe gaz. Aty nuk po vjen ende era karakteristike e lëndës djegse, edhe pse sonda ka zbritur 3500 metra nën tokë. Puna në pusin e emërtuar Shpirag 5 ka nisur në vitin 2022, ndërsa kompania Shell që po kryen shpimin, ndodhet në këtë blok që nga vitit 2012. Inxhinierët janë shpresë plot, edhe qeveria po ashtu, e cila informohet vazhdimisht për rezultatet e kërkimit. Po procesi kërkon durim, edhe pse sonda që shpon tokën nuk ndalet as një minut të ditës. Gjetja e naftës dhe gazit është një procesi gjatë dhe kompleks. Ai mund të kërkoj vite të tëra kërkime, mbikëqyrje, eksplorim dhe gërmime vlerësuese përpara se të merret vendimi për të prodhuar naftë dhe gaz komercialisht. Në territorin shqiptar, marrëveshja me Shell Upstream Albania është e vetmja në fuqi për kërkim nafte dhe gazi në ditët e sotme. Zbulimet e bëra para 10 viteve në pusin Shpirag 2, që vërtetuan praninë e hidrokarbureve, kanë nxitur kompaninë të qëndrojë aty për mundësi të arta kërkimi dhe shfrytëzimi. Piragu ashtu si do pjesë territor tjetër të vendit tonë janë perspektivë për sa i përket shpimit sela që kryen në Shpirag. Nxjerrja e naftës është privilegj një numri të vogël vendesh në glob. Shqipëria është një ndër to. Rezervuari i madh naftëmbajtës poshtë këmbëve tona është i vërtetuar tashmë këtu e 100 vite para, e për pasurinë e çmuar krahasohet edhe me detin. Nëse e kuptojmë figurativisht, don realisht Shqipëria është një nga basenet më të rëndësishme naftëmbajtëse të rajonit. Madje vendburimi i jonit Patos Marinzës, i cili është një vendburim i madh në tokë dhe kryesisht në depozitimet ranore, është praktikisht vendburimi më i madh i naftës në kontinent. Po në pjesën toksore, sepse në pjesën detare pastaj është Norvegjia me detin e Veriut.